Rikthehen vjedhjet e transformatorëve elektrik në rrethin e Pukës. Mes natën e kaluar, një transformator privat, I cili ishte instaluar për furnizimin me energji elektrike, është vjedhur nga persona të pa identifikuar. Ngjarja është regjistruar në qendër të komunës së Gjegjanit dhe buzë rrugës nacionale që përshkon qendrën e Gjegjanit. Si shikohet edhe nga pamjet, transformatorët janë hequr pjesët, bobinat dhe pjesët e tjera, të cilat përdoren për të shitur për skrap. Duket se vendodhja e transformatorit I cili ishte instaluar në mjedisit e brendshme të godinës private, u ka krijuar kohën e mjaftueshme grabicëve që të punonin në qetësi gjatë errësirës së natës. Çmontimi I transformatorit të lë të kuptosh se vjedhja është kryer nga njerëz të cilët njohin mirë pajisje të tilla, çfarë lë të dyshohet dhe për pranit të ndonjë profesionisti të sistemit të energjisë në këtë vjedhje. Policia e Pukës shkoi menjëherë në vendin e ngjarjes, ku ka bërë dhe këshyrjen, duke marrë dhe provat e duhura nga vendi I ngjarjes, për të cilën ka bërë kallëzim pronari I objektit, I cili në pronësi kishte dhe transformatorin me fuqi 60 kW.